të profetit Jeremia, vazhdojmë të lexojmë nga paragrafi i 22. Kështu thot Zoti, ja një popull vjen nga një vend i veriut dhe një këmb i madh do të dalë nga skajet e tokës. Ata rrokin harkun dhe ushten, janë të egër dhe nuk kanë mëshirë. Zëri i tyre nxjet zhurmës së detit. Ata kanë hipur mbi kuaj dhe janë gati të luftojnë si një njeri vetën kundër teje, o bi e Sionit. Kemi dëgjuar famën e tyre dhe na ran duart. Ankthi na ka mbërthyer, ashtu si dhembjet që zën një grua që po lind. Mos dilni në për ara, mos ecni në për rrugë, sepse shpatë e armikut dhe të merri janë kudo. O bie popullit tim, vishu më thes dhe rrotullohu në hi. Mbaj zi, si për një bi të vetëm, me një vajtim shumë të hidhur, sepse shkatërruesi do të sulet mbi ne papritmes. Unë të kisha vënë midis popullit tim si një provues dhe një fortes me qëllim që ti të njihje rrugën e tyre dhe ta provojë atë. Ata janë të gjithë rebel midis rebeleve, shkojnë rreth e qark duke përhapur shpifje, janë brëndës dhe hekur, janë të tërë korruptues. Gjiruku fryn me forcë, plumbi konsumohet nga zjarri, me kot e rafinon rafinuesi sepse skorjet nuk shkëputen. Do të quhen argjendi i refuzimit sepse Zoti i ka hedhur poshtë. Kjo është fjala që ju drejtua Jeremias nga ana e Zotit duke thënë: Ndalu te porta e shtëpisë së Zotit dhe aty shpall këtë fjalë duke thënë: Dëgjoni fjalën e Zotit, o ju të gjithë të judës që hini nëpër këto porta për të rënë përmbys përpara Zotit. Kështu thot Zoti i ushtrive, Perëndia e Izraelit: Ndreqni rrugët dhe veprimet tuaja dhe unë do të bëj që të banoni në këtë vend. Mos u besoni fjalëve mashtruese duke thënë: Ky është tempulli i Zotit, tempulli i Zotit, tempulli i Zotit. Në rast se ndreqni plotësisht rrugët dhe veprimet tuaja, në rast se zbatoni me të vërtetë drejtësinë njëri ndaj tjetrit, në rast se nuk shtypni të huajin, jetimin dhe gruan e ve, nuk derni gjak të pafajshëm në këtë vend dhe nuk adhuroni perëndi të tjera në dënim tuaj, atëherë do të bëj që të banoni në këtë vend, në vendin që u dha shetërve tuaj prej shumë kohe dhe për gjithnjë. Ja, ju besoni fjalëve mashtruese nga të cilat s'keni fare dobi. Kështu ju vidhni, vrisni, shkilni kuroren, betoheni për në terren, i digjni të mjan balit dhe u shkoni pas perëndive të tjerë që me parë nuk i njihnit, dhe pastaj vini të paraqitni para meje në këtë tempull që mban emrin tim dhe thoni: kemi shpëtuar. Pastaj kryeni tërë këto veprime të neveritshme. Ky tempull i cili mban emrin tim mos është bërë vallë në sytë tuaj një qerdhje hajdudesh? Ja, unë e pash këtë, thot Zoti. Por shkoni tani në vendin tim që ishte në Shilo, të cilin në fillim e kisha vënë emrin tim, dhe shikoni çfarë kam bërë aty për shkak të ligësisë së popullit tim Izrael. Dhe tani me qenë se keni kryer tërë këto gjëra, thot Zoti, me qenë se kur ju kam folur me urgjencë dhe insistim, nuk me keni dëgjuar dhe kur ju kam thirrur nuk me jeni përgjigjur, unë do të veproj në këtë tempull në të cilin përmendet emri im dhe në të cilin kemi besim. Me këtë vend që u adhash juve dhe etërve tuaj ashtu si bere në Shilo, dhe do t'ju dëbojnë nga prania ime ashtu si dëbova tërë vëllezërit tuaj, tërë pasardhësit e Efraimit. Prandaj, mos ndërhy për këtë komb, për këtë popull, mos lësho për ata asnjë britme ose lutje dhe mos ngul këmbë pranë meje se nuk do të kënaq. Amin. Vazhdon profecia 700 vjet përpara lindjes së Jezus Krishtit që ka bërë Zoti që ka thënë Zoti Perëndi Jeremias. Me një popull që është në një paudhësi, pavarësisht se kishin fjalën e Perëndis, pavarësisht se ishte fjalë e popullit Perëndis në atë kohë të atëhershme. Ungjilli i Jezus Krishtit thot se gjithë fjala e Perëndis është frymore dhe na mëson dhe është për të na mësuar, për të na kontrolluar, për të na rregulluar në mënyrë që njeriu i Perëndis të jetë i përkryer në çdo vepër të mirë. Nëpërmjet dhjetës së vjetër, shikojmë Perëndin duke na mësuar. Na mëson se si mund të katadiset njeriu dhe mundësisht njeriu i Perëndis kur nuk e ka më frikën e Perëndis,
nuk e llogarit ma dëshirën e Perëndis, kur nuk intereson me që të ketë dituri në fjalën e Perëndis dhe të kthehet pastaj me gjithë zemrën e tij larg fjalës së Perëndis, larg Jezus Krishtit dhe larg dëshirës së Perëndis. Vëllezër të dashur, fat nuk ka. Por jetën e njeriut e drejton bekimi i Perëndis tek njeriu i cili llogarit dëshirën e Perëndis, ashtu si mundësisht është edhe e shkruar se kush do ta tharrasë emrin e Jezus Krishtit do të shpëtohet, bekimi i Perëndis, por edhe të jetë i kënaqshëm në sytë e Perëndis, sepse Perëndia është dashuri, i don të gjithë njerëzit dhe për të gjithë njerëzit ka përgatitur një të tashme të bekuar dhe akoma një të bekuar të ardhme, në të ardhmen një të bekuar, një bekim më të madh. Ka një rrugë të caktuar nëpërmjet të cilës e fton njeriu që të ecë në të dhe të shijojë në këtë jetë bekimet e Perëndis në këtë jetë dhe gjithashtu të trashëgojë mbretërinë e Perëndis në qiell. Dhe fatkeqësisht për këtë, sepse njeriu gjithnjë sa shkon dhe bëhet më keqe, njeriu largohet nga dëshira e Perëndis. Largohet nga një person, nga një fytyrë, sepse asnjë besim fetar nuk e shpëton njeriu. Dhe krishtërimi, do të guxoja të thoja, krishtërimi nuk është një besim fetar, por është një person, është një fytyrë, është fytyra e Jezus Krishtit. Ku në te, ose beson se vdiq për mëkatet e tuaja, ku do të thotë se çfarëdo gabimi, çfarëdo të keqe, çfarëdo mëkati që kam bërë, gjaku i Jezus Krishtit është i dhenë që të pastroj nga çfarëdo lloj mëkati. Ose nuk e beson. Atëherë pra përparon brenda në rrugën të cilën ti ke vetë ke zgjedhur. Dhe rrugën të cilën njeriu e ka zgjedhur nuk është rruga më e mirë. Nuk është më e mirë sepse gjithë bota, gjithë njerëzit, gjithë njerëzimi sot drejtohet nga princi i kësaj bote, i cili kur ta duam apo të mos të duam ne është djalli. Dhe ajo është vdekje prurës për njeriu. Pra, ose beson se Jezus Krishti vdiq për mëkatet tona, e para, dhe e dyta u ringjall për të na ringjallur edhe ne, ku nëpërmjet këtij besimi, nëpërmjet këtij besimi që shpëton, i afrohesh Perëndis dhe nëpërmjet Jezus Krishtit i afrohesh Perëndis së gjallë dhe jeta jote është brenda në dritë sepse Perëndia është dritë dhe jeta jote është brenda në dashuri sepse Perëndia është dashuri dhe jeta jote është brenda në të vërtetën sepse Perëndia është e vërteta. Ose përparon në rrugë jo të mira, të cilat do të drejtojnë në stërmundime, do të drejtojnë që të plagohesh, të plagosësh, që do t'i humbasësh shpresësh, do të stërmundohesh, do t'i stërmundosh të tjerë, do të stërmundohesh edhe vetë dhe në fund, në vdekje do të vrasësh dhe do të vritesh. Dhe kur them se do të vrasësh, nuk them se do të vrasësh njerëz, por them diçka akoma më keq, sepse vret shpirtrat e njerëzve dhe i copton ata. Dhe ata sigurisht që do të coptojnë edhe ty. Tham në fillim se nuk ka fat, por është bekimi i Perëndis, por do të shtojmë se e ardhmja, të ardhmen asnjë nuk e din tjetër përveç Perëndis, dhe e din, sigurisht e din edhe ata që Zoti ja u zbulon. Dhe si do të na zbulojë të ardhmen tonë Perëndia? Shumë e lehtë është. Do të na zbulojë me anë të fjalës së tij. Kur njeriu zgjedh Jezus Krishtin, jeta e tij është e pamundshme që të mos jetë brenda në praninë e Perëndis dhe në dëshirën e Perëndis. Dhe që të zgjedhë Jezus Krishtin nuk është që të stërmundohem, të shkojmë në një monastir
dhe dhe të largoj gjithçka nga jeta ime, kjo nuk është një zgjedhje e mirë. Zgjedhja është duke patër mundësi njeriu që të zgjedhë dhe të mos zgjedhë. E zgjedhi këtë punë dhe nuk e dua këtë punën tjetër. E zgjedhi këtë njeri për shok dhe mik timin dhe këtë tjetër nuk e dua për shok dhe për mik timin. E zgjedhi këtë vend për të banuar në të dhe largohem nga një vend tjetër. Në të njëjtën mënyrë të thjesht, kur njeriu do të zgjedhë Jezus Krishtin ose nga krahu tjetër nuk do ta zgjedhë Jezus Krishtin. Por ftesa e Jezus Krishtit është për të gjithë. E jani të gjithë ju të munduarit dhe të lodhurit, dhe unë do t'ju çlodhej. Dhe në qoftë se mësoni nga unë, se unë jam i urtë dhe i përullur në zemrën time, atëherë unë do t'ju jap qetësi në shpirtin tuaj. Dhe veçanërisht për njerëzit e kësaj bote, veçanërisht, ashtu siç kalon koha sot, njerëzit kërkojnë paqen, dhe paqen e jep vetëm Perëndia. Vetëm Perëndia mund të japë paqe në shpirtin e njeriut. Vetëm Perëndia mund të japë paqe në një familje, paqe në një zonë apo në një ambient kudo që të jemi. Dhe kjo paqe nuk është paqja që të mos bëhet luftë me armë, por flasim për një paqe në të cilën ekziston dashuria e plotë. Dhe vëllezër të dashur, nuk ka gjë më të bukur se sa të mbretëroje në një familje ose përpara në zemrën tonë paqja e Perëndisë. Aty ku nuk është paqja e Perëndisë, atëherë gjithçka kalon në ankthe dhe në dhimbje. Ashtu sikur futet njëri në një dhomë të errët dhe mundësisht nuk e njeh mirë atë ambient të errët, ka një ankth dhe nuk e din nga të shkoje, nuk e din si nga të sillet, ashtu sikur më ka ndodhur edhe mua një herë. Rrugtoja me makinë dhe u prishin dritat e makinës. E vështirë është që të rrugtosh me errësirë. Sa njerëz jetojnë në errësirë, pa e ditur se çfarë ndodh rreth tyre. Dhe si do t'ike ai ankth? Shumë e thjeshtë. Shkel butonin ose qelsin e dritës dhe ndizet drita. Dhe kur të hapet të ndizet drita, atëherë nuk ke me ankth. Sepse e din ku janë të gjitha gjërat, e din nga të shkosh dhe nga të kthehesh. Pra gjithçka është e dukshme dhe e kontrollon gjendjen. Dhe kjo, vëllezër të dashur, është karakteristika e ungjillit të Jezus Krishtit. Është drita. Unë thot Jezus Krishti jam drita e kësaj bote. Kush ecën bashkë me mua, kush më ndjek mua, errësira në të nuk ekziston. Por gjithçka në të është e dukshme. Edhe e kaluara, do më thënë, e din se çfarë ka bërë, edhe e tashmja, do më thënë, e din çfarë të bëja, por veçanërisht e në të ardhmen se çfarë do të bëje Krishti në jetën time. Nuk ka gjë më të bukur që të kesh mik dhe shok Jezus Krishtin. Të jetë shoku jot, të jetë miku jot. Kur nuk do të tradhtoje, kur nuk do të humbasi shpresat në te, kur nuk do të braktise. Gjithmonë do të jetë me ty. Dhe sa herë që të tharrasish emrin e tij, ai do të shpëtojë. Atëherë pra, të ardhmen tonë e dim shumë mirë. Nuk kemi nevojë të shkojmë tek magjestar dhe tek njerëz që bëjnë magjestaret, apo tek ata që hedhin letrat apo shikojnë filxhanin. Djalli i vëllezër është gënjeshtar, dhe në qoftë se thot ndonjëherë ndonjë të vërtet, thjesht don t'i bëjë një kurth njeriut, se ai kurth të vërtetën nuk e thot. I shikojmë njerëzit se si shkojnë të shikojnë se çfarë do të thot ky magjestar, çfarë do të thot ai australog. Falenderojmë Perëndin vëllezër për ungjillin e Jezus Krishtit, sepse ungjilli i Jezus Krishtit është fuqia e Perëndisë që shpëton të gjithë ata që besojnë. Në atë gjendje që ndodhet tani populli i Izraelit 700 vjet përpara lindjes së Jezus Krishtit në paudhësi, Perëndia e viziton Jeremian dhe i thot: "Kështu thot Zoti Perëndia,
Ja, një popull vjen nga një vend i veriut dhe një këmb i madh do të dalë nga skajet e tokës. Ata rrokun harkun dhe ushten, janë të egër dhe nuk kanë mëshirë, zëra i tyre i ngjet zhurmës së detit. Ata kanë hipur mbi kuaj dhe janë gati të luftojnë si një njeri i vetën kundër teje. Ja, pra, po vinë. Dhe dini se kush do të vijë, pra, është Nebukadnezari, një mbret shumë i fuqishëm i asaj kohe. Vjen pra që të bëj gjygje këtu, dhe këtu do doja që të qëndrojmë pak, që të shikojmë planin e Perëndisë. Se si vepron Perëndia brenda në këtë botë. Ishte një profet Abakuku, i cili ishte një njeri i bekuar i Perëndisë, i cili lutej, Zot, të vije keq për popullin tënd dhe ndërhyn që të shpëtohen. Dhe lutej dhe Perëndia nuk përgjigjej. Por ishte një njeri besnik dhe vazhdoi që të lutej. Ki mëshirë për popullin tim. Dhe erdhi Zoti dhe ju përgjigj dhe i thot: Unë Abakum në këtë kohë do të bëj gjëra ku do të mrekullohen të gjithë. Sepse atë që do të bëj, kushdo që do të dëgjoje, do të shpëtohet. Dhe Zoti e pyet Abakuku, e pyet çfarë do të bësh? Të njëjtën mënyrë i thotë edhe Jeremias. I thotë do të bjerë kaldeasit dhe do të mësojnë. Zot, ma ti do të shkatërrosh? Unë të kërkova mëshirë dhe ti do të shkatërrosh? Çfarë do të thotë kjo? Dhe pas kësaj, ata që do t'i bje, do të krenohen kaq shumë, ku do të thojnë se ata nga fuqit e veta që kishin kanë fituar, do t'i japin lavdi zotërve të tyre dhe unë do të ngrej Persit dhe Medasit, sepse gjithë historia e njerëzimit është e profetizuar nga fjala e Perëndisë. Dhe Persit dhe Medet atëherë do të ngritën të shkatërrojnë kaldeasit. Dhe këtu Zot dhe pastaj e pyet Habakumi, çfarë do të bëhet? Edhe ata do të krenohen dhe ju thot, do të thras Grekërit me Aleksandrin e Madh dhe do të shkatërroj pastaj edhe Medasit dhe Persit. Dhe pastaj do të thras Romakët që të shkatërrojnë edhe Grekët dhe pastaj themun tani do të thras Napoleonin dhe do të shkatërroj. Do të thras Hitlerin dhe do të shkatërroj të tjerët. Do të thras Stalinin dhe do të shkatërroj. Domethënë do të shkatërroj Bushin dhe do të shkatërroj Irakun. Këta e themun sigurisht. Dhe ja pra Abakuku u habit me këtë. Dhe thot, Zot, kjo është plani jot, nga shkatërrimi në shkatërrim, unë e di si je Zot dashuriet, që ke mëshirë për njerëzit. Dhe ti më thua se të gjitha këta të këqija ti do t'i bësh. Dhe merr një vendim të bukur Habakuku dhe i thot, unë do të rri këtu ku gjendem në lutje gjithnjë, do të lutem dhe do të pres të vish të më shpjegosh. Pra ka shpjegim. Vëllezër të dashur, këtë ta kemi gjithmonë ta dim se në të gjitha gjendjet të cilat ne nuk i kuptojmë ka shpjegime ku vetëm Zoti mund do të na jape që t'i kuptojmë. Nuk do të lëvizi nga lutja, do të rri këtu dhe do të pres. Dhe do të pres sepse një vit do të vijë të më përgjigjesh dhe të më shpjegosh. Dhe thot Zoti, do të përgjigjem, por ajo që do të përgjigjem, shkruaje që të mbetet tek gjithë brezat e njerëzve në mënyrë që të mësojnë gjithë njerëzit se si vepron Perëndia. Dhe përpara se të përparoj, vëllezër të dashur, njeriu që ka ngul në lutje dhe do të pres përgjigjen nga Perëndia, atëherë është i pëlqyeshëm në sytë e Perëndisë dhe Perëndia e përdor që ta bjerë dëshirën e Perëndisë t'ja u tregojë njerëzve. Dhe është shumë gjë e bukur të përdor Perëndia në mënyrë që të shprehësh dëshirën e tij. Ai është shërptori i Perëndisë. Ku është një marrëdhënie e ngushtë
Perëndia dhe njeriu, Jezus Krishti dhe shërptori i tij. Jezus Krishti dhe apostulli Pjetër, Jezus Krishti dhe apostulli Paul, dhe jo vetëm atëherë dhe vetëm ata njerëz, por gjithmonë edhe sot, sepse çdo njeri nga ne mund të bëhet një shërptor. Dhe çfarë thot fjala e Perëndis? Në kohët e fundit do ta zbres frymën time të shenjtë mbi çdo njeri që kërkon mbi shërptor dhe shërptoret e mia dhe do të profetizojnë. Atëherë në dhjetën e vjetër ishin të numëruar njerëzit që profetizonin dhe shërptor të Perëndis. Në qoftë se po të numërojmë, nuk ishin më tepër, në qoftë se do të numëronin, mendoj se nuk ishin më tepër se 100 vet. Kurse sot në dhjetën e re janë të gjithë njerëzit. Përse? Sepse vjen Jezus Krishti dhe ringjall njeriu. Çfarë do të thotë ringjall? I shndërron jetën që ka, e nxjerr nga errësira dhe bën në dritë. I shem të gjitha gënjeshtrat dhe i zbulon të vërtetën. I heq hidhërimin, i heq smiren, i heq urrëtitjen dhe mbush me plot dashuri. I heq frikën, i heq ankthin dhe i jep shpresën, i jep paqen. Dhe ai njeri është vegël, ashtu siç e thot fjala e Perëndis, është një vegël e zgjedhur në duart e Perëndis. I shejtëruar, i pastër. Është një enë e zgjedhur, një vegël e zgjedhur në duart e Perëndis. Lum ai njeri që e pranon ftesën e Perëndis dhe qëndron përpara Perëndis dhe thot: "Ja, këtu unë o Zot, dua të ndjek. Duhet të ndjek rrugën tënde." Lum ai njeri. Dhe kush është ai njeri? Është çdo njeri që e beson Jezus Krishtin. Çfarë do të thotë se besoj Jezus Krishtit? Sot do të themi që e besoj me gjithë shpirt. Besoj se Perëndia është një. Edhe demonet besojnë se Perëndia është një, por tremben përpara tij. Besimi është të besoj një personi dhe fjalëve të tij. I besoj Jezus Krishtit se është i gjallë, dhe njerëzit thonë se Krishti u ringjall, por nuk llogarisin se është ringjallur. Nuk e llogarisin se kur thot Krisht më shpëto, dhe nuk e llogarisin se Krishti me të vërtetë shpëton. Dhe akoma më e keqe nuk i llogarisin fjalët e tyre. Ungjillin e Jezus Krishtit që ta prekën, ta shikojnë se çfarë thot Jezus Krishti në fjalën e tij, në ungjillin e tij, në mënyrë që ta ndjekun. Por le të kthehemi tek Habakuku. Ky njeri vëllezër nuk u ngrit dhe nuk u largua derisa erdhi Jezus Krishti dhe Zoti Perëndia e vizitoi dhe i tha: "Do të them tani që të shkruash të gjitha ata që do të them në mënyrë që të dëgjojë çdo njeri që interesohet për dëshirën e Perëndis dhe që kthen shikimin e tij në fjalën e Perëndis, që është e shkruar që kemi në dorë sot." Janë pak fjalë. Brenda gjithë asaj të keqje, gjithë atij stërmundimi, gjithë asaj vdekje. Ku njeri ngritet dhe shkatërron tjetrin, dhe ngritet tjetër dhe shkatërron këtë tjetrën që kaloi, nga shkatërrim dhe Perëndia e bën, sepse kjo është drejtësia e Perëndis. Pak fjalë pra brenda gjithë kësaj të keqeje. I drejti do të jetojë nëpërmjet besimit të tij. E tmerrshme nuk është vëllezër. I drejti do të jetojë sipas besimit të tij. Shikimi i Perëndis kthehet tek një njeri ku kërkon drejtësinë e Perëndis. Tek një njeri që beson Jezus Krishtin dhe thot: "Zot, nuk mund të jetë Krishti atje, nuk mund të jetë këtu apo dikun tjetër. Zot, më fal, nuk mund të jetë tek Muhametanet që vrasin njëri tjetrin, tek Islamet mundësisht, që vrasin njëri tjetrin. Nuk mund të jetë do kudo Jezus Krishti, aty ku njerëzit përplasen dhe hahen njëri me tjetrin, që duan të keqen e njëri tjetrit. Ti o Zot diku je." Dhe vjen Jezus Krishti dhe të thot: "Unë jam brenda tejet." Aleluja. Nuk e dini se jeni tempulli i Perëndis, sepse fryma e shenjtë banon brenda jush. Dhe kush do ta tharras emrin e Jezus Krishtit, çfarë do të ndodhet tek ai?
vjen Jezus Krishti, ashtu siç thot fjala e Perëndis, vjen në te, vjen atë dhe banon në te. Dhe të mos na duket e habitshme, sepse besojmë se njerëzit bëhen me demon, dhe nuk besojmë se Krishti don që trupin ton ta bëjë tempull të shenjtë. Dhe dini se kur të vije Krishti në jetën tënde, atëherë do ta kuptosh se çfarë do të ndodhe. Nuk mund ta njohë thot askush përveç se atij që e ka marrë besimin. I drejti do të jetoje sipas besimit të tij. Çfarë do të thotë se jeton? Do të jetojë i bekuar, do të jetojë i gëzuar. Ja mendoni një familje të krishterë, një burr i cili ka për grua një të krishterë, dhe thot fjala e Perëndis, gruaja duhet ta duajë burrin e saj ashtu sikur do ta duajë kisha Krishtin e tij. Një grua të ketë burr një të krishterë, ku thot fjala e Perëndis burrit, do ta duajë burri gruan ashtu sikur e don Krishti kishën e tij. Dhe ti thoje Perëndia, ta jap këtë grua për grua, jo që të bëjë të lumtur, por ta bësh ti të lumtur atë. Dhe të thot, dhe i thot burrit, dhe i thot gruas, ta jap këtë burr për burr, jo që të bëjë ty të lumtur, por ta bësh ti të lumtur burrin. Dhe çfarë do të thot një familje e krishterë? Aq sa më shumë ta doje burri gruan, aq më shumë gruaja nënshtrohet, e don dhe i shërben me atë logjikën e krishterë, dhe jo si shërbyese, jo si sklave e burrit, por e bekuar dhe e lirë. Dhe pra të njerëzit i kanë gatruar gjërat. Përse? Sepse çdo njeri don të zotërojë mbi tjetrin. Kurse Krishti çfarë thot? Çdo njeri t'i shërbeje tjetrit. Aleluja, është shumë e bukur ungjilli i Jezus Krishtit. Është shumë e bukur jeta me Krishtin, jo jeta me një besim fetar, jo brenda në një mekat, por brenda në të vërtetën e ungjillit. Ja mendoni tani fëmijët të rritën në një ambient të tillë, të mbushur me dashurinë e babait drejt nënës së tyre, ta shikojnë babain e tyre, ta duan nënën e tyre, dhe jo ta shikojnë babain e tyre duke ofenduar nënën e tyre. Ta shikojnë nënën duke dashur burrin e saj, dhe jo duke ofenduar burrin e saj. Këta fëmijë rritën në një paqe, rritën në paqen e Perëndis, rritën me gëzim dhe të lumtur, dhe tani sa bukur që merr mish dhe kocka ajo çfarë thot Jezus Krishti. Kërkoni dhe do të merrni, trokitni dhe do t'ju hapet. Dhe thënë njerëzit, budalleqe janë për ty këto. Ku gruan tënde e ke mohuar, e ofendon, e stërmundon gruan tënde. Apo për gratë, burrin tënd nuk e respekton. Budalleqe janë për ty, ku fëmijët e tuaj nuk i llogarit, sepse jeta e krishterë është e vërtet dhe është jetë. Amin. Falenderojmë Perëndin për këtë. Dhe të vazhdojmë me Jeremian përsëri. Pas ju tregon të ardhmen Jeremia se e keqe po vjen, populli me të vërtet dëgjuam se janë shumë të ashpër, janë shumë të egër, kaldeasit që po vinë të na sulmojnë. Dhe Jeremia thot, po vinë kundër jush dhe thoni se nuk do t'i shpëtoni të keqës, por unë ju them se ka shpëtim, ka shpresë. Me Krishtin kudo dhe gjithmonë dhe tek gjithçka me Krishtin ka shpresë. Dhe ka shpresë bekimi, gëzimi dhe lumturie. Dhe kush është kjo shpresë? Për ulu përpara Perëndis. Jo të përulesh përpara njerëzve, dëshmoj mëkatet e tuaja dhe rrëfe mëkatet e tuaja, jo tek njerëzit, por tek Perëndia. Thuaj, Zot më fal, gabim kam bërë. Dhe t'ju them edhe diçka tjetër vëllezër, shumë gabime kemi bërë. Por t'ju them edhe diçka tjetër, edhe gabimet e tjera do të bëjmë. Përse? Sepse jemi njerëz. Jemi njerëz të vegjël, jemi të pavlerë.
Jemi kaq shumë ku Krishti na thot, pa mua nuk mund të bëni asgjë. Por falenderojmë Perëndin sepse gabimet tona shumë lehtë mund t'i rregulloj. Dhe unë gjithmonë këtë e kisha frikë dhe nuk mund ta kuptoja se si Perëndia mund t'i rregullonte gabimet e mia. Derisa dikur kur po luteja dhe pyetja veten dhe po lutesha drejt Perëndis, Zoti i thash Zotit, mi fal fajet e mia. Me tregoj jetën feminore. Me tregoj kur babai im më merrte me vete, ishte bujk. Dhe me thotë babai im, mos i vadit tani domatet. Shko dhe vaditi domatet. Merrja shatin dhe shkova për të me shat për të mbledhur dheun në mënyrë që t'i bëj pragje dheut që të mos ike uji. E kuptove tani? Ai më thotë që ta thelloja shumë dheun dhe unë nuk mundja ta punoja kaq thellë dhe sa herë vinte ujë, atëherë dheu prishi dhe uji ikte. Bëjmë pra shumë gabime. Dhe dinte se çfarë bëja? Baba, jam thote, me iku uji. Dhe duke qeshur vinte pranë mejet, e merte me duart e me dhajet e tia shatin, dhe bënte një e ta hiqte dhe rregullonte gabimin. Nuk të thashë ta punoje me thellë? Gënjeshtra i thoja, se thellë punova. E dija se gënjeshtra i thosha, po nuk kisha mundësi ta punoja me thellë. Dhe kështu më kujtoj Perëndia në lutje. Më kujtoj se sa e lehtë ishte për bajin tim ti rregullonte gabimet e mia. Dhe aq më e lehtë është për Perëndin që ti rregullojë gabimet tona. Dhe tani, në qoftë se të gjej në rrugë dhe të them, Zotëri, më ndihmo pak, nuk do më ndihmosh. Dhe në qoftë se më shikon se kam të vërtet nevojë, nuk do të më ndihmosh. Dhe në qoftë se nuk do të më ndalosh ti të më ndihmosh, nuk do të gjej një njeri Perëndia të më ndihmoje. Perëndia, vëllezër të dashur, është gjithmonë ndihmë e gatshme. Jo ndihmë e gatshme, por gjithnjë e gatshme. Gjithmonë është i gatshëm të të ndihmoje. Dhe vetëm t'i thërrasim atij sepse ai na ndihmon. Por ullu thot, thirri, rrëfej mëkatet tuaja. Baba, bëra gabim, vinte babai dhe rregullonte gabimin. Thirri dhe ati të në qelor, ati më ndihmo, dhe do të shikosh se si do të ndihmoje. Dhe gjithmonë, vëllezër të dashur, Krishti është Zot surprizash. Thirri dhe do të shikosh se çfarë do të bëje. Thërriti me besim, thuaj, Jezus, pranë teje është, do të dëgjoje. Nuk e dini se është mes nesh. Aty ku thot Perëndia se 2 ose 3 janë të mbledhur në emër tim, unë jam me ta. Kur të jesh me burrin tënd apo me gruan tënde, apo vetën dhe me fëmijët tuaj, apo vetën në makinën tënde, aty e ke Jezus Krishtin. Dhe vetën pret. Dhe çfarë pret? Pret që ti thërrasish. Thot, e mësova një lutje të bukur. Krishti nuk dën pralla të bukura dhe fjalë të bukura. Foli, hapi zemrën tënde. Zot, po stërmundohem në punën time. Nuk më shikon se po lodhem. Zot, fëmia im është keq, në rrugë të keqe. Gruaja ime ka probleme. Thuja një lutje. Kjo është lutja, të hapesh gojen tënde dhe të thërrasësh emrin të tij. Jezus, kam nevojë për ty. Dhe çfarë do të bëhen? Do ta shembet tokën dhe qiellin dhe do të vijë që të ndihmoje. Dhe përse do ta bëj këtë? Do ta bëj sepse të don. E din vëllezër, nuk është vështirë për Perëndin që të ndihmoje, por e vështira është për njeriu që ta besojë se Krishti me të vërtetë ndihmon. Ne sot e besojmë këtë. Aleluja. Por ullu pra thot, i thot popullit që ka braktisur Perëndin, që të ndihmojë Perëndia, por ai popull nuk dëgjonte. E di unë se çfarë do të bëj. U shemben të gjitha dhe do t'i rindërtoj përsëri do të shemben. Dhe gjërat e tjera dhe të vështira
Iku burri im, do gjej burr tjetër. Iku gruaja ime, do gjej gru tjetër. E ikën fëmijët e mi, malet të shkojnë bekim të Perëndis. Por ja, këta të drejtojnë në fatkeqësi, vëllezër. Nuk kanë rezultatet e mira. Dhe thot një diçka shumë të bukur me të cilën dua që të merremi sot. Thot Perëndia, i thot Jeremias, tek paragrafi i 27. Unë të kisha vënë me disë popullit tim si një provues dhe një fortes, me qëllim që ti të njihë rrugën e tyre dhe ta provoje atë. Ty pra, o Jeremia, të kam vënë roje. Dhe dua të shkojmë tek fjala Perëndis dhe të shikojmë se si Perëndia sillet me një njeri që ka vënë roje. Ju kujtohet dikur kur kishte thirrur Kain, kur kishte vrarë Abelin vëllain e tij, dhe Kain i thot, mos jam roja e vëllait tim. Dhe këtu, përpara se të lexojmë këtu në fjalën e Perëndis, do doja të bëhen një pyetje, ku do të përgjigjemi në fund. Do të jesh roje në duart e Krishtit? Unë dua të jem roje në duart e Krishtit. Don të jesh një njeri ku thot fjala e Perëndis se do të jesh goja e Perëndis? Në qoftë se nuk e doni të pavlerin dhe zgjidhni të vlefshëm, do t'ju të pavlerin dhe zgjidhni të vlefshmen, atëherë unë do të përdor, do të bëj si gojen time. Çfarë thot pra? Në dhjetën e vjetër Perëndia merrte engjuj dhe folte me to tek njerëzit, dhe tani në dhjetën e re ngrinte të krishterë dhe të krishtera që i pakzonte me frymën e shenjtë dhe flitnin nëpërmjet frymës së shenjtë nëpërmjet fjalës së Perëndis. Dhe çfarë thonin? Ja, çfarë thonin? Në që ty njeri të kam bërë roje tek shtëpia e Izraelit. Dëgjoj pra nga goja ime dhe kthej ata njerëz drejt mejet. Kemi bërë një pyetje dhe në fund do të përgjigjemi. Dua të jem roje e Perëndis apo nuk dua? Të kam vënë roje në shtëpinë e Izraelit, dëgjoje fjalën nga goja ime, thot Perëndia, dhe thua ju ti popullit tim për llogarinë time. Kur ti thuash të pa udhit, fill do të vritesh, dhe ti, shërptori im, nuk ja ke shpjeguar atij dhe nuk i flet atij fjalën time në mënyrë që ta kthesh të pa udhin nga paudhësia e tij, në mënyrë që të shpëtosh, atëherë pra mund të shpëtosh. Ti shpëtosh jetën e tij, ai i paudhi do të vdes në paudhësinë e tij dhe në duart e tuaja do të kërkoj gjakun e tij. Pra të kam vënë roje dhe shikon të paudhin. Mund të jetë xhaxhai jot, mund të jetë bashkëpunëtori jot, e shikon që po shkon për në vdekje. E shikon se ka zgjedhur ai njeri një rrugë shkatërruese. E ka lënë gruan dhe fëmijët e tij, ka gjetur një grua më të re aty pranë shtëpisë së tij dhe thot, atë të shkojmë tani që të bëhemi të lumtur. Mas që do të bëhesh i lumtur me atë? Në qoftë se shikon, thot, ke dy kushte. Ose do ta bindesh, ose do t'i thuash, ose nuk do t'i thuash. Në qoftë se do t'i thuash, do t'i tregosh, e ke shpëtuar jetën tënde. Në qoftë se i ke thënë, ke shpëtuar jetën tënde dhe jetën e atij. Në qoftë se i thua dhe nuk të dëgjon, e ke shpëtuar vetëm jetën tënde. Por në qoftë se e bind duke i thënë, në qoftë se nuk do të bindet, atëherë ai do të vdesë, por në qoftë se ti nuk i ke thënë, kur të vdesë ai, gjaku i tij do të llogaritet tek ti. Ose do t'i thuash dhe do të dëgjoje dhe do të shpëtohet.
Ose do t'i thuash dhe nuk do të dëgjoje, do të humbas ai, por ti do të jesh i lirë. Dhe në qoftë se nuk do t'i thuash, ai do të humbas, por ti do t'japish llogari tek unë. Dhe kështu pra, nuk është e lehtë të thuash se dua të jem roje, do të kesh përgjegjësi që të jesh roje, por po që roje, do të kesh rezultate të mira. Sepse do të shpëtosh njerëz, përpara se gjithashtu do të shpëtosh familjen tënde. Sepse do të bekoje ty dhe familjen tënde, gruan dhe fëmijët tuaj. Por sa bjen Krishti përpara tejet, do t'i flasish, do t'ju dëshmosh, do t'ju zbulosh të ardhmen e tyre, jo duke hedhur letra dhe duke ju shikuar filxhanin, por t'ju flasish në frymë dhe në të vërtetë, nëpërmjet fjalës së Perëndisë. Shkojmë tani të lexojmë një rast tjetër. Në qoftë se i drejti largohet nga drejtësia dhe vepron ecën e paudhësi, on do të sjelli pengesë përpara tij dhe ai do të vdes, sepse i kam dhënë atij për të kuptuar dhe do të vdes në paudhësinë e tij. Por në qoftë se ti i tregon të drejtit që të mos mëkatojë dhe ai nuk mëkaton, i drejti do të jetojë dhe ti ke liruar shpirtin tënd. Akoma rastet e tjera, i para ishte tek i paudhi dhe tani është tek i drejti. Vim tek i drejti tani, i cili ka ikur tani, ka braktisur rrugën e Perëndisë, ngatërrohet. Dhe nga çfarë mund të ngatërrohet? Nga shumë gjëra mund të ngatërrohet. Mund të ngatërrohet nga një gënjeshtër, mund të ngatërrohet nga një dëshirë mishërore e tij. Mund të ngatërrohet që duke dëshiruar gjëra të tjera, duke dëshiruar pasuri, nga shumë gjëra, një njeri i drejt mund të largohet dhe mund të braktisë rrugën e Perëndisë. Dhe çfarë thot Perëndia? Në qoftë se i drejti largohet, do të vdes. Dhe koha e drejtësisë nuk do ta marrë parasysh për t'i thënë të drejtë. Ashtu sikurse i paudhi pendohet, koha që ka kaluar në paudhësi nuk i llogaritet më. Tani mbaroi. Mëkati është larguar për te dhe ka ardhur në bekimin e Perëndisë. Mëkatin e ka hedhur në thellësitë e oqeanit Perëndia. Njësoj, edhe drejtësia e njerëzit, kur ishte i drejtë dhe pastaj ka ikur nga rruga e Perëndisë, nuk i llogaritet. Dhe vjen tani tek roja. Në qoftë se ti do t'i thuash dhe të dëgjoj, edhe ai do të shpëtohesh, edhe ti do të bekohesh. Në qoftë se do t'i tregosh dhe nuk do të dëgjoj, ai nuk do të shpëtohet, por ti do të bekohesh. Por në qoftë se ti nuk do t'i tregosh as pak, ai do të humbas dhe ti nuk do të bekoj. E dini se Ungjilli i Perëndisë është matematik. 1 dhe 1 bën 2. Dhe pra të them se i krishteri është i vetmi njeri në botë që din të ardhmen e tij, sepse e informon Perëndia. Sigurisht shpeshherë tek këta gjëra, tek njerëzit që t'ju themi, nuk ju themi dhe nuk mund t'i kuptojnë. Nuk mund t'i kuptojnë dhe e kuptojmë këtë. Merr një njeri të verbër i cili është në errësirë dhe thuaj, ja dëgjoje detin, e dini sa bukur është. E din sa bukur është e kaltër, e qetë. Apo është furtunë. Është e kaltër dhe bëhet e bardhë. E ma ku ta kuptoja njeriu se do të bëhet e bardhë apo është e kaltër? Merr një trëndafil dhe thuaj, shiko sa i bukur është ky. Merr herë, i merr herë thot me të vërtetë që ka i mirë. Dhe thot është i kuq. Ma ku din ai është i kuq apo është i verdhë apo i bardhë? Kështu është edhe për njerëzit vëllezër, që nuk janë rilindur, për njerëzit që nuk i ka prekur Jezus Krishti, nuk e ka lejuar Jezus Krishtin që t'i prek mundësisht, që t'i nxjerrë Jezus Krishtin nga errësira dhe t'i bjerë në dritë. Zoti të na ruaj dhe të na ndihmoj, dhe të shtoj edhe diçka tjetër, dhe uroj që të gjithë ne sa jemi këtu të jemi vegël e duhur në duart e Perëndisë.
Të gjithë janë të pabindshëm. Nuk binden njerëzit. Çfarë do të thotë se nuk binden? Do të thënë nuk kanë besim. Nuk besojnë në fjalën e Perëndis. Kështu është bota sot, kështu është mëkatari sot, kështu është errësira sot. Të gjithë, plotësisht të gjithë, të pabindur, ecin duke folur keq. Duke folur gjithnjë keq, gjithmonë me fjalë të keqia, vetëm ai është i mirë. Gjithë të tjerët kanë faj, gjithë të tjerët kanë gabime, vetëm ai është i pa gabime. Pra duke folur keq, është brëndës dhe hekur, njerëz të ashpër pra, dhe gjithnjë sa të kaloj e koha, njerëzit gjithnjë dhe më të ashpër do të bëhen. Unë jam 61 vjeç dhe kur isha 21 vjeç, nuk ishin kështu njerëzit. Njerëzit ishin më të butë, më të mirë. Në ato vite, në moshën 20 vjeçare kur isha unë, edhe dyrt nuk i kyçnim. Tani njerëzit janë bërë të ashpër. Pak me makinë të kalosh përpara ti, vazhdon dhe të fret dhe mundësisht të ofendon. Po rrugtoj me makinë para ca ditësh dhe bëra një gabim. Harrova dritat e hapura, dritat e gjata. Po çfarë fjalë të këqija dëgjova. Shumë i ashpër njeriu. Dhe dini vëllezër të dashur, kur bëhet i ashpër njeriu, keni pa ndonjëherë një burr të rrah gruan, i ashpër. I ashpër. I ashpër bëhet njeriu përpara një të dobti. Keni pa ndonjëherë ndonjë prind të rrah fëmin, fëmia është i pafuqi. Dhe apo keni pa ndonjëherë pronari të jetë i ashpër përpara shërptorit të tij, është i ashpër sepse shërptori nuk ka pushtet. Dhe dini se kush i bën të ashpër? I ashpërson mëkati. Dhe Krishti çfarë bën? Krishti i bën të butë në zemër, i bën të ëmbël. I krishteri nuk i hidhëron njerëzit. I thot burrit, ki kujdes mos ta hidhërosh gruan tënde. Të jesh i ëmbël përpara gruas tënde. Dhe grua si thot, ta respektosh burrin tënd. Ta duash burrin tënd. Ajo është jeta e krishterë. Një ëndër vëllezër të dashur, por një ëndër që është edhe e vërtet që jetohet. Është e vërtet dhe shumë e vërtet. Dhe përse është e vërtet? Sepse nuk bëhet me anë të fuqisë njerëzore, por bëhet me anë të fuqisë së Perëndis, me anë të hirit të Krishtit dhe me anë të fuqisë së frymës së Shenjtë. Të ashpër, të prishëm si në trup, si në shpirt, si në frymë, dhe vazhdon Perëndia me ankesë. Se të këqit nuk kuptuat dhe nuk erdhen. E dini çfarë bën njerëzit? Kur ari është i papastër, e kalojnë nëpërmjet flakës. Dhe nëpërmjet flakës pastrohet ari dhe argjendi. Dhe Perëndia thot, i kalova nëpërmjet zjarrit për t'i pastruar, por të këqit përsëri nuk u kaluan. Dhe vjen Perëndia, argjend i pavlerë. Ka argjend të pavlerë që nuk pastrohet? Nuk e di vëllezër se a ka argjend që nuk pastrohet, por ja që ka njerëz që nuk pastrohen. Ka brenda ekziston brenda gurit argjendi, por nuk mund ta veçosh argjendin nga guri, dhe atëherë ky gur është për të hedhur. Çfarëdo që ti bësh këtij lloj njeriu nuk rregullohet dhe nuk kthehet në rrugën e Perëndis. Për ne vëllezër të dashur, rregullohemi jo brenda furrës së stërmundimit, për brenda fjalës së Perëndis. Dëgjojmë fjalën e Perëndis dhe nga që jemi të krishterë, çfarë do të thënë të jemi të krishterë? Do të thënë të jemi nxënës të Jezus Krishtit. Dhe thot, nxënësit e parë të Jezus Krishtit u quajtën të krishterë. Dhe kush është mësuesi juaj? Dhe na thot,
Mos I thuni kuj në jetën tuaj se është mësuesi juaj, se mësuesi juaj është vetëm Jezus Krishti. Mos I thoni kuj se është drejtori juaj dikush, sepse drejtori juaj është vetëm Krishti. Dhe atë tuaj mos bëni njëri tjetër, sepse ati juaj është vetëm Jezus Krishti. Ky është vërtetimi I mekatit dhe I paudhësisë së njerëzve. Kisha e Krishtit nuk ka prirës, nuk ka kryetar dhe drejtor, por kisha e Jezus Krishtit ka shërptor. Një është princi jon, është Jezus Krishtit, dhe ne të gjithë të tjerët shërptor dhe shërptore. Do me thënë, ti shërbejmë njëri tjetrit, ma bëhet kjo. Me anë të hirit të Jezus Krishtit, me anë të ndihmës së Perëndisë dhe me anë të fuqisë së frymës së shenjtë, jo vetëm bëhet, por edhe shijojmë mundësisht. Amen. Zoti të na bekojë të gjithëve.